Oh, you're not just a kid. And the And they open more? Hi, the paw. Okay. Good day. Need it. Opa! Me poni! Mi mbrëma poni, mirë se vjen në shtëpinë Big Brother. Mi mbrëma Arbana. Kënaqësi të kemi këtu. A më vini, u kënaqë? Arbana, jam rritur me muzikët e ponit. Gjithmonë ku visha në Durrës, kisha telefonin edhe televizorin edhe ishte foni. Ma keni bërë të qajmë, qeshim si ju. Nuk ju nuk e imaginoni dot çfarë na keni bërë. Ashtu. Sinqerisht. Na ndihni. Ju dua shumë të gjithëve. E them shumë sinqerisht këtë. Dhe unë mendoj që ju nuk jeni thjesht hyje. Ju jeni guximtar, ju jeni trima. Që keni ndarë të shkuarën tuaj, të tashmen tuaj, momentet tuaja, emocionet tuaja, i keni ndarë në gjithë. Unë e di shumë që ju nuk është thjesht. Shtu që në jeni një të guximshëm. Të emocionuar dhe ti, si me. Meriton respektin maksimal. Faleminderit, faleminderit që ardhe deri këtu. Arbana, nuk e pyetë si erë, poni, si kam njohur. E shikon. Kam njohur, të kisha fiksim ku isha e vogël, kërcesash ty. Ke bën një video te një makinë si kërceshe. Edhe unë imitohesha ponin, e mami thonte çfarë bën, më çfarë bën. Unë jam poni, thosha mami, kërcesh si poni. E di çfarë. E di çfarë vlerësoj shumë. Mami jam e poni. Vlerësoj. Dgjoj, mamin unë e përshëndes shumë. Mami Linda, sepse jam e sigurt që prindit e tu ty të kanë rritur me një dashuri shumë të madhe për këngën shqiptare dhe për vallet dhe për traditat. Shumë. Kështu që meritojnë shumë respekt dhe duar trokitje. Faleminderit. Faleminderit. Poni, faleminderit për këngët e tua të bukura dhe për prezencën sonte në Big Brother. Faleminderit shumë Arbana. Faleminderit ty. Shumë mirë, shumë mirë. Arbana, ju jeni një për vitin tjetër. Keni ndonjë kërkesë të ri apo të ikë? Të ri. Faleminderit. Unë mora një zartë zi. Jo, ka ta marrin ponin. Jo, nuk do ta merrni ponin, ponin e duam për vete. Shifet e dyshi, shife një herë dyshi në Big Brother VIP dyshi. Shijojeni këto momente që ju kanë gjelur, shijojeni, kënaqeni, sepse jeni të gjithë fitues. Sinqerisht, fitues moral. Ju duan shumë njerëzit, nuk e imagjinojnë dot çfarë bëhet jashtë. Ua them shumë sinqerisht. Ua them shumë sinqerisht. Neve duam ty. Kështu që ju uroj suksese. Sigurisht na këndoj nga 2-3 këngë të tjera do ishte shumë mirë. Po nuk më lan orkestrën sa. Po si, Arbana ti nuk na la ti poni me orkestrën. Nuk më lan orkestrën, ndoshta nuk e di, nuk e di. Ndoshta më vonë. Ndoshta kush e di? Kush e di? Futemi brenda te banor poni faleminderit zemër që ka ardhur. Mos i bëni. Edhe ju them, po ju them shumë sinqerisht. Është një mesazh nga i gjithë publiku që ju ndjek jashtë. Ju duan shumë dhe jeni fitues të gjithë. Fitues moral, sepse keni bërë atë që nuk e bën çdo kush. Pra, kjo do guxim. Ju duan shumë, nuk flas më shumë se nuk më lejon. Faleminderit Poli. Super seksi. Po, shumë faleminderit. Unë kam përsëri se mund të sjellim. Monika, bashkë ishim parë nga afër në këtë kohë 2006. 2006. Dhe të kam ndjekur. Ta dua energji. Edhe unë të kam ndjekur në çdo klip, në çdo këngë, në çdo dhe kam qenë fan që ajo. Jo, kemi ja gatë lidhje në kuzhinën sonë. Po, patjetër jemi mos haro. E jani, futemi brenda, yje, ju lutem. E jani. Suksese. Pashim. Hajde. Rofs, na kënaqësi, inshallah, inshallah je në fund. Në orkestër ka sot. Faleminderit. Ju jeni gjithmonë te lista këngëtarëve që duan të vinë dasëm. Tani po, ne jemi më parë. Do vi. Do ma këndosh një këngë? Do vi dhe keni gratis, domethënë. Faleminderit. Kam shtyr. Faleminderit. Nuk shumë në gjë. Këta jam, sa damë të jam. Pashim. Po, ju presë. Faleminderit. Arbana. Faleminderit shumë poni. Faleminderit që je bërë pjesë e kësaj surprize të bukur për Beniatën tonë.